Një pjesë e pedagogëve po vijojnë protestën ku kërkojnë rritje page dhe kushte më të mira mësimdhënie, ndërsa tashmë kanë paralajmëruar edhe se do të futen në grevurie. Ata i kanë vendosur ultimatum qeverisë duke thënë se presin një përgjigje deri nesër në orën 16 dhe më pas 10 prej tyre nga universitetet të ndryshme do të futen në grevurie brenda ambienteve të universitetit. Kreu i sindikatës së pedagogëve Sandër Kovaçi tha se greva do të jetë simbolike. Përgjigjen e kanë marrë me njëherë nga kreu i qeverisë Edi Rama, i cili në një status thekson se greva për rritje rroge bëjnë vetëm njerëzit e pa fe dhe pa ade, rubla gjinj, pa din e pa iman, foltore gjinj dhe balta gjinj që vetëm Shqipërisë e Shqiptarve nuk i shërbejnë. Si pas Ramës, Sandër Kovaçi, të cilin e identifikon si shiks non grata, ka marrë urdhër për t'i dhënë ultimatum qeverisë me grevurie të pedagogve. Më 5 nëntor, qeveria ka vendosur që të rris me 15% pagën e pedagogve pas protestave të këtyre të fundit, nga ku 7% do të bulohet nga buxheti i shtetit dhe 8% do të mbulohet nga vetë bordi administrimit. Nga ana tjetër, pedagogët janë shprehur se kjo rritje është e pamjaftueshme dhe nuk i përgjigjet kërkesave dhe nevojave të tyre. Ndër kërkesat kryesore të pedagogëve janë rritja e pagave për pedagogët dhe stafin timës, rritja e shtesës mbi pagë për vjetërsi në punë, rritja e pagës orarve për ngarkesë suplementare, rivlerësim i orës mësimore pasi ka zbritje prej 50% të pagesës së orës mësimore.